Familja e Vladimir Matës, një nga 6 të burgosurit të arratisur ditë më parë nga qelitë drejtorisë së policisë së Dibrës, akuzon struktura të policisë së Peshkopisë se kanë hapur vetë qelitë të burgosurve. Kjo sipas babait të 25 vjeçarit që ende nuk është arrestuar, mund të jetë bërë pasi një nga të burgosurit kishte probleme gjakmarrje dhe familja Hasëm ishte e gatshme të paguante për eliminimin e tij. Unë dyshoj për vetë momentin, për vetë kohën, orën që deklarohet edhe në shtyp, edhe në media, edhe zyrtarisht nga ministeri ende që janë thyer birocat. Kjo më lë të dyshoj se është diçka e sajuar nga segmentet caktuar të drejtorisë policisë ose të drejtorisë në Peshkopi. Pse konkretisht? Konkretisht se ka pas njerëz të dënuar që kanë vrarë dikon dhe ata njerëzit që kanë për të marrë hakun mund të kenë edhe investu për shpërthyer burgun dhe për të marrë hakun e vllajt, babës, çfarë si kanë pas ata. Me kë ka qenë në qeli djali juaj? Praktikisht djali im ka qenë me njëri që quhet Salit Xhamara, i dënuar në vitin 97 mungesë dhe i ka parë i viti, i cili është i dënuar për vrasje. Ka hasmëri personi? Po, ka hasmëri. Edhe kjo mund tjetë një arsye, sepse ky ka qenë dhëmë me delin tim dhe kam dalë. Gjithë bashku. Xhavit Mata tregon se ishte ankuar dhe më parë për vendosjen e të birit të akuzuar për plagosje në një qeli me të dënuarin tjetër për vrasje. Madje disa hera i ka dyshuar se ka patur tentativa për helmimin e dy të burgosurve shok qelie. Kur djalit tim i kanë shku disa herë njerëz pa njohur në komisariatin e Peshkopisë për të fut sidomos lëngje freskuese. Edhe unë kisha porosit policin që vetëm nga dora ime nuk do t'i sillet gjë tjetër. Edhe polici disa herë i ka kthy gjërat ushqimore dhe nuk ja ka dërguar çunit. Edhe këtu dyshoj se me që djali im ishte në dhomë me selizomorën i cili kishte, këto ishin shok dhe natyrisht do i konsumonin së bashku dhe mundi se morë edhe masa mërëna birosa dhe mund të kështë e djali, mund të mishte helmas. Ju a keni djeni ku është djali juaj tani? Unë kam kërku dhe kërkoj për fatin e djali tim dhe dhe në këto momente që po prononcojmë pra njush, unë nuk di vendodhin dhe as fatin e djali tim. Nëse do të bini kontakt me të, çfarë do t'i thoshit? Unë kam deklaruar që do t'a drëzaj.